Jeni šao Kosova Gaming TV Unijom Shuki Bede që së të reja Në filim me njerë t'ju uroj Për herë në Amazonin Kur normal kush ka me majt Kush s'ka me majt tash Une për veti yes Shkoj me një video Me një loj 3 Heart Reset Regex Today in Kosova Gaming TV Dear thanks developers to send me this game And let's go to play this game and enjoy anyone. Kjo ke vetëm për ata që na kanë qurë neve lojën developerat. Fillim, ajna new game po, pak e kem testu para 2 dite kur na ka orë loja. E sot e kum lëngu për dit për Ramazanit edhe një info të vogël t'ju kalzojt që një muj dit kini mu knasht të këshur video se kina bo gati para një muje. Para për një avi kina bo na për një muj video të shok. Okej, mos t'ju thimo. Hade, po shkojmë. Kjo është, një është, dhe me ke tash edhe 2 orë bëhet syfyri, dita para Amazonit ja fillojnë, na përshkojna me qau këtë loj, hale. Edhe pak të analizonin se mos njët atje në loj. Kjo është esenca edhe që me esenca une me luftu kundër robotave. Mirë është. E një mirë. Ok, shok, me shift nga i shpet, vë asë të hec, oh, kina dhe këtë. Opa, ta marë pushkën rafal, si zotnit i vraj, dojna me bo, këtë loj dojna me kalu krejt në Youtube, dojna me qit, e të është, që mësë ju pëlqen juve, edhe ju kësha lut like me bo, se developerat që nga kanë qullohen me po, që jenë, që jenë ju të knaqen, që jenë ata të knaqen, Që jena këtë knaqen dhe me keme na që edhe dikusha na loj tjetër 3 Për me po ju Për mu knaqë ju tu Ju tu e këshur mu knaqë na tu lutë mu knaqë Dhe me ke ma shkurt Shkurt e shqip fute një like, bërë një share në Facebook, bërë një subscribe Edhe po vazhdojmë tash me loj Mos t'ju thim ma shumë, ju këtheva në loj Ajde Këto e heka, shashojmë këtu shakimi Opa Oto, tu kam e kërsit dishka Kret Opa Dishka kërsit e material Pluma Kjo është si një loj dum loja E dumin e kina post 24 orë Betëm 24 orë nga kanë lën Me testu Si kina post drejt bin gjizu E ta është për herë dytë Që ose na japin apet Lujna vetëm multiplayer Se single player në është ta si kina me post Ok, shkojmë të ashte nanobotat, këta e kitë. Edhe që shpyrë përqenë kjo stil i ri pa green screen. Facecam jam pa green screen, hehe. Dishka ma ndryshe pak me boqe karika atje po shetë që e majke green screenin për para. Opa, një zhrumë po e një zhrumë vackëll. Opa, e mytën këtë njerin. Kërisi penaltit Këtu shak kemi Po është jo O A qëke Kuku Njërë durët ja prishi Robotin vetëm ka komët edhe ka durët silni edhe i prishet E mytëm shok shka në dha Energy, pluma Skemi reload Aha, s'ka reload kjo pushka, vetëm gjujna Okej, cable, dishka tha new object Dhe me keme një këtë koblin, hajde përshkojnë, a, o Me o e kina objektivat, o, ke shkat objekt, me shkat du t'me punu Okej, këtu mrena du t'me hi, shmi këtu mrena tash Një kërë, një robot, oh, mëna kështot me prish këto Oke, këto s'kemi drejt me prish, oh Ikikikik, këtush, oh, edhe një boc E thuj, prita marrë këto, oba Aha Me, eke me Hajta këshurim të shkana la, kisha rrymi la, opa, qëshpo bon kjo kabla, drit Go, go, shqip, qip, qip, të ranë, ranë, ranë A, tash kemi drejt këto me lqelj Sa forte kam bo Opa
Sa na tu incizu 4 minuta, doi n-am mai pun ni, ni video, ni 10 minuta. Ok. Aha. E vei că curcana e asi, ne robot gati, vedem sa imi șup. Ei, e mi robot. Ta șoim crena așa ca tu mi o, ce că ce bom beton, jo? Spas poliț. Kerat polițist sa fort. Container. Ce le-a dat era? Oh, ce pe mâna meceri. Good game. Eu ce aș interesant film, po... Opa, am șel. Destroy weapon, burn power, score to disable it. Dacă că răzdim mir me lezu anglisht, po e cuptova. Dișca tot me destroy krena kina orth. Opa, ha, ce dișca kemi këtu. Mura energie pluma, dișca mu... Dișca po njet një zhurm. Kru... Dhe me kush e gjen që to që të numër me thirë. Ni të du të vogël. Një asi që shto të një paragraf në zit. Opa, robot! A, që sa fort? A, pa të shok. A, kjo në mësë marrë me robota. Alja, kjo të myta. A, si e normal tia. A, ju kundër meja. Go, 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 go! Hëpë. Dishka kemi këtu. Energji. Pancir, dishka. Mura, shka, smura. Një televizor të vogël të aprishim. Spole. Aha, kjo e mush. Këto do të me prish. Hysh, shok, saj men qëp jam. Okej. Shka kemi këtu. Opa. Oh, upgrade. Weapons, combat. Weapons. Tak, ne nas kemi drejt. Jo. Asko, hajt. Instaloj. O. Dishka në dham, instalu se ledzova. Kemi, pe treta. Opa. Kto e pask, ok. Pritash. Qela. Ok. Kërgja. Oho. E qelem ma to, tash knena po him. Tak qyrim shka po na e knena. Kjo flakët du të me kalu të qysh. Ta preki shift. O, ku ku në djegëm. Ah, një sejt të vogëllu pas ka bo. Hajde, hecim. Paketa. Pluma. Gjithë shok kur e dini loj, kur e pluma në gjika me kriste luft. Ta që ato ta kini me dje. Opa. Opa. Hajde ta shem. Edhe këtu kemi pak. O, këtu përshkron. Jo, vet, s'po bëjmë lezu. Tena posht, s'kom drejt me shku. Opa, kemi zombi! Kemi disa zombi! Kësi robota se zombi dhe. O, kuku non, kuku mardo. Shkaj drejt kështu, drejt si king. Thirëm qysh dush. Qysh bjerë ma let, qysh bjerë ma let, thirëm qysh dush. Dashtu ju king, dashtu ju rëndret. O, që për imit kjo, pa shumë të më një mu kjo shok. Që, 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 o, e prisha une. Une, kur, o, s'ko, te dhejt energji pasna. Mer. Shok, vetë e shift njëm të e majt pitutës. Ajde. A, qështu ti myta? Me stil. Me stil i ku myti ka robotat. Qëtu të dhe ka më kënë epizodi parë. Tu i mytë robotat për stil. Gjak të marra pet, hëpë. Unë i thom energji. Dikush i thot gjak, dikush i thot. Qëtu është mirë me nëjtë. U shka e rda më këtu.
Reload, reload, scan, reload. Că robotul e mare, catch. Când pe-l șoci tot. Când pe merg charge. Torrent i-a prins și el, cred. Oh. Ai mita. O cru. Și ca părtat am robotat. Mare energie, plumă, și casco. Cred că era timar. Opa, a țiri pe mușat. El ne robote china. Pa, că smart man ce-mi se ai calium. Comun mi-a prins eu. Cucușo, cucina hie. Că coca tamam pe robot, așa. Ce tu? Că mi jete la urmă pe robota. Cu coca pătăș. Tipa, duș mama mit. Knena ardă, ma? A, knena. Să te ia zăt că kina. Knena kina ardă, ia. Opa. Saving my body. Coca robot iri. Opa. I mu zic vogel. Si am to e pa kërkon. Kejt po dojnë mu bo me uje. Kejt po dojnë mu bo star. Spo dojnë ako gjo. Nimet minuta shok. Full akcion. Shuki kundër robotave. Oh, kjo energi jem duhet. Gjitu knena, gjitu knena. Opa. Objektiv komplit. E kryva, a? Level komplit. Shok. Episodi poru kry këtu. Ma me menja që ka pëlqyu kjo video. Mos harroni me bo like, mos harroni me bo share, mos harroni me bo subscribe. Shihemi në video në rolës. Se di tash a del sot apet këta a del njësër. Se di që ku me ndos. Oke, këshyrim. Ma mërë me në shok që ju ka pëlqyu edhe njerë. Like, share, comment, subscribe. Edhe shumë në animoni ku le bërni like edhe share. Edhe normal, subscribe-in. Faleminderit edhe njerë. Developers to send me to this game. And shihemi.